Mbritja e tij ditën e tjeshme në brigjet e qytetit bregdetar është bërë me qëllim furnizimin dhe ndërimin e ekupazhit. Bëhet fjalë për jatin Black Pearl. Black Pearl është dërtuar dhe ju dorëzuar pronarit në vitin 2018. Është rezultati një dizajni evolucionar, pavarësisht strukturës së madhe. Disa ekspertë konsiderojnë këtë të fundit më tepër se një jat motorik me vela, sesa një anije. Që në vitin 2019, Black Pearl ka fituar disa çmime ndërkombëtare, konkretisht çmimin si jati më i mirë lundrues prej 60 metrash e lartë, si dhe çmimin arkitektura më e mirë detare e lundrimit për jatet. Njoftimin për mbritjen e tij e bëri me dije vet autoriteti portual. Njihuni me Black Pearl, jatin me vela më të madh në botë dhe një ndër më ekologjikët, bëri me dije APD. Ai ka tërhequr vëmendjen globale shumë kërkohë përpara lundrimit të parë, fal dizajnit të tij, që është krejtësisht kreativ dhe teknologjisë të përparuar, të cilët kanë vendosur një standard të ri të industrisë dhe kanë parë të marrë çmime të shumta. Ky mjet lundrues, i cili shkon përtej konversiales, përbëhet nga një superstrukturë alumini, ndërkohë që direktet përbëhet nga fibrat e karbonit, të cilat gjenerojnë energji kinetike në funksion të lundrimit.